Tani më pas datës 24 shtator, faktori ndërkombëtare ka vërejtur se ka një fragilitet në kuadrat të strukturës së saj uniformuese, në kuadrat të komponentës të K4-it, duke patur përballë decidimin në datën 24 shtator, kemi patur vetëm një numër prej afro 2000 pjesëtarëve të K4-it, të cilët ishin të angazhuar në rrugën dhe misionin sipas rezolutës 244 në Republikën e Kosovës, mbajtjen e stabilitetit dhe paqes për gjithë komunitetin dhe më 24 shtator është vrejtur mangësia dhe fragilitetin në kuadrë kësaj komponentës ushtarakë ndërkombëtare, duke patur përballë si brezi kufitar në mes Kosovës dhe Serbisë është eksplicite garant e faktorit ndërkombëtar K4 për të ruajtur dhe për t'ia pamundësuar çfarëdo formacioni ushtarak, para ushtarak të hyjë në territorin e Republikës Kosovës dhe në këtë aspekt KFOR-i dështoi që ta përmbush misionin e saj. Në aspektin më të tashmë, atëherë KFOR-i reflektoi duke dërguar njësi të caktuar në brezin kufitar me Serbinë për ta monitoruar, observuar dhe vëzhguar këtë brez për t'ia pamundësuar çfarëdo formacioni të mundshëm të rigrupimeve të caktuar të hyjë në territorin e Republikës Kosovës dhe për këtë bazë është dërguar komponenta ushtarake e KFOR-it britanik për ta mundësuar që kjo çështje të jetë më stabile, sepse duke patur përballë se ambendet anëtarë të NATO-s po të dërguam komponentet e tyre në kuadrin e komponentës së KFOR-it do duhet të ketë një miratim para nga parlamenti, nga dhomat të caktuara, por britanikët e kanë një procedurë më të shkurt byrokratike, duke ja mundësuar se të jetë më fleksibile për të dërguar trupa shtesë. Shtoja këtu edhe një element esencial që Stuart Pesci, dërguari special i Britanisë së Madhe në dialogun me Kosovën e Serbisë, është shumë aktiv për jashtë na pathës evropiane dhe ashtu edhe ushtarak në formim, kështu që është ushtarak karriera dhe ka patur disa vizite të ndara nga pathës evropiane dhe nga përfaqësuesi amerikan me brigadën me Kosovën, duke dëshmuar që Britania e Madhe është e përkushtuar që rajoni Ballkani Perëndimor respektivisht Kosova mos jetë fare target i ndonjë manevre të mundshme nga strukturat e jashtme që mund të influencojnë Serbin, që në fakt janë Rusia, dhe kjo prezencë është më shumë në aspektin simbolik se në aspektin operacional, sepse çështja dihet deri më tani KFOR-i tani më ka një bashkëndim edhe me pjesën e policisë së Kosovës duke patrulluar së bashku, por prezenca e KFOR-it britanik është më shumë në aspektin simbolik në nivelin diplomatik për të dëshmuar dhe për të çuar mesazhin se çdo kush që tenton të hyjë në territorin e Republikës së Kosovës do të ballafaçohet me Britaninë e Madhe. E kuptoj, por fakti që përgjatë kufirit tashmë vendosen trupa që ju shtuan, trupa shtesë, pra janë 200 trupa që erdhen nga Britania, trupa speciale që erdhen dhe nga Turqia. Duhet kujtuar që një pjesë është edhe Turqia. Pra i kanë kushtuar një vëmendje më të madhe, ata thjesht do të mbikëqyrin hyrje daljet në kufirin, në vijen kufitare mes Kosovës dhe Serbisë, pra për të shmangur futjen e armëve apo grupeve kriminale, apo kanë edhe mandat për të kontrolluar zonat të ndryshme, pasi shumë kush mendon se shumë armatim gjendet ende në veriun e Kosovës, i futur ilegalisht. Tani më lëni të ndoj këtë çështë pyetjen e ju në dy faza. Po është faza e parë sa i përket çështjes së dërgimit të trupave shtesë të komponentës së KFOR-it, që është KFOR-i turk, KFOR-i britanik, dhe në pjesën juglindore kemi KFOR-in në Shtetet Bashkuara të Amerikës, pra janë tri shtete të cilët de facto përbëjnë boshtin korridor të komponentës së NATO-s dhe janë pikërisht ato për të përshuar dhe mesazhin në nivelin politik. Në anën tjetër, sipas mandatit të misionit që ka KFOR-i në Republikën e Kosovës, e ka të obliguar që ta mbrojë dhe ta kontrollojë dhe mbikëqyr brezin kufitar me Republikën e Serbisë dhe do t'ia pamundëson të çfarëdo aktivitete ilegale të kontrabandistëve, krimit organizuar dhe strukturave ushtarake. Pra ky është misioni me të cilën do duhet tani më KFOR të ballafaqohet në vazhdimsi. Ka një bashkëndim në aktivitetet kriminale, shoftë se ka aktivitet kriminal në brezin kufitar, atëherë njofton policit për kase ku janë kapur kontrabandistët apo veprimi kriminal çoftë në territorin e Serbisë, çoftë në territorin e Republikës së Kosovës, njofton policit për kase, por sa i përket çështjes së rrugës së kufirit në aspektin nacional, KFOR-i është prezent dhe tani më do duhet ta përmbyllë këtë mision duke e mbështetur në aspektin e teknologjisë, duke vendosur edhe disa dron mbi hapësinë e territorit të Republikës së Kosovës nga komponenta ndërkombëtare e KFOR-it, por të patur më
vet mundësinë dhe vëzhgimet të hapësirës territoriale, sepse ka elemente, ka informacione, ka edhe indikacione që armët janë duke lëvizur në brezin kopitar në mes Kosovës, Serbis, janë duke tentuar të hynë dhe të futen në zonën e Republikës Kosovës, por që deri më tani nuk është hasur nga komponenta ndërkombëtare, ke folur por vetëm përmes çarshave të caktuar të inteligjencës ndërkombëtare, janë duke çarkulluar informacione dhe mbi këtë bazë edhe institucionet e Republikës Kosovës kanë ndërmarrë veprime të caktuara duke shtuar prezencën e saj përmes mekanizmave të caktuara në kuadrin e strukturës së sigurisë në cepën me territorin e Republikës së Serbisë dhe kështu të tentohet që bëhen veprime preventive për të pamundësuar çfarëdo forme të caktuara të ketë një skenim apo një analogji me metodën 24 shtator, edhe se nuk është larg mendjes që kjo gjë mund të ndodhë varësisht nga interesat dhe intensiteti politik që ka Beogradi në interesat e saj.